Në qofsh buri mençur, veç thelbin shiko. Shpirti ka vler, trupin s'ke çdo. Po, kur nuk e bujarin, as nder, as virtyt. I humbur për jetë do t'jetë emri yt. Ai do të prehet thellë në dhe, edhe shpejt do të harohet nga të gjithë ne. Pra, ndihmo sa je në jetë, se ti se di që njerëzit nuk të kujtojnë të vdekur. Si lën e veria, dhe nëse ke pasuri, dhurat jepe. Po nesër kur t'ikësh, nuk do marrësh gjë me vete. Do kesh një zemër pa plag. Ndihmoj të varfërit edhe ditë, edhe natë. Bukën, ushqimin, me vete u asil. Ndihmon veten, nderon familjen. Bëhe shembull i mirë. Çke sot në dorë, deri në pëllëm, se shpinën e dorës ha nesër me dhëmbë. Mbuloje me rroba njeriu në shkret, që dhe Zoti ty të mbuloj për jetë. Për zemër sëmurës trego dhimbësuri, se mbase një ditë sëmuresh edhe ti. Edhe atyre që vuajnë, gëzimin jepu peshqesh. Edhe ke për të parë që ti më i lumtur do t'jesh. E me qënë se ti nuk bredh si lypës në përdyer, falenderoje Zotin, edhe nevojtarët mos i nxirë zemër thyer.